Në këtë ditë në 10 avere, pishina olimpike Taq Dafa e qytetit është mbushur nga fëmi të grupmoshave të ndryshme dhe jo vetëm. Instruktori Jurgen Fici shprehet se interesi është shumë i madh dhe ky masivitet krijon mundësi për zbulimin e talenteve të rinj. Interesi është shumë i madh sidomos tek fëmijët e moshave duke filluar nga mosha 4 vjeç deri tek 13-14, por gjithashtu edhe moshat e rritura që kanë probleme fizike, por edhe e kanë pasion këtë pjesë, kanë një kërkesë shumë të madhe. Duke pasur masivitet, edhe talentet do ketë. Përveç kurseve që zhvillohen në vijimësi edhe gjatë sezonit veror, edhe notarët e ekipit të UTA, të cilët kanë marrë pjesë në shumë aktivitete duke fituar edhe titullin kampion, stërviten në këtë pishinë olimpike. Me shpresën dhe dëshirën për të ruajtur traditën, instruktori Fici thotë se puna do të vijojë intensivisht me qëllim për të ruajtur titullin kampion në fuqi. Nuk zhvillojmë vetëm kurse, ne këtu kemi edhe ekipin e qytetit, ekipin të UTA, që vjet kemi qenë kampion fuqi dhe shpresojmë që edhe këtë vit të mbajmë titullin e kampionit. Sidomos kemi në para një javë zhvilluar kampionati Kupa të UTA, ku nxorëm edhe dy notarë më të mirë të grupmoshave, Dalve Lezi, notari më i mirë i gjithë kampionatit për djemë, dhe Devi Shtaro, notari më i mirë i kategorisë për moshat 10 vjeç, 11 vjeç. Traditën e kemi ruajtur, kampion kemi arritur të dalim, edhe shpresojmë që edhe këtë vit kemi rezultate të mira dhe të vazhdojmë të mbajmë titullin e kampionit.